بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى الجميع الأنبياء الله والمرسلين me emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm, të mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e Madhruar, paqja dhe bekimet Allahu të Muhammad, e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetat e Allahut të Madhruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve nga studio e radio-televizionit online Drita e Kuranit me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ju të gjithëve një vit të mbarë, një vit të mbushur me besim, me përmendjen e Allahut, me adhurim dhe qoftë ky vit inshallah plot suksese e mbarësi për të gjithë ne dhe qofshim sa më pranë Allahu të madhruar. Allahu i madhruar thot në Kur'an e shenit, Bismillahirrahmanirrahim, Jau me la jen fa umalun vë la banun, illa men atë Allahe be kalbin selim. Ditën ku nuk do të bëjnë dobi asë fëmija e asë pasuria, vetëm vetëm të shkuarit e ka Allahu me zemër, të pasër me zemër të shëndosh. Kura i shenjt, libri fundit, qëllor, urdhëron, ullëzon për mirësi, për begati, për pastërti, për solidaritet, për vlazëri, dhe kurani, gjithashtu, dhe nga fletë edhe për, për zemërën, tuk e nga përmendur cilësitë, e zemrës së shëndosh, pa shenjat e zemrës së shëndosh, shenjat e zemrës së kthyer tek Allahu, shenjat e zemrës së sëmur, dhe shenjat e zemrës së jo besimtarëve. Dhe të gjitha këto inshallah do të citoj pa sot në këtë emision. Shenjat e zemrës së shëndosh. Pra, që të kemi një, që të njohëm zemrën e shëndosh, se cila është dhe si është, kjo ka disa shenja. Kurani, fjallë Allahut, kryuësi të zemrës, në në librin e tibra në ka vendosur, a përmend disa shenja të zemrës e shëndosh. Shenja e parë është në atë zemër nuk gjendet tjetër përveç Allahut të Madhëruar. Pra, në zemër në shëndosh nuk gjendet as kënti, as kush tjetër përveç Allahut, krijuesit të zemrës. Si thot Imam Aliu alayhi salam në librin pra në Hëgjul Belaga, në këta nuk gjindet asgjë përveç ti, përveç Allahu të madhëruar në një hadith kutësi, Allahu i madhëruar, i thot, Hazreti Daudit a.s. Profetit Daud, o Daud, më bëj një vend ku unë të qëndroj, thot. Hazreti Daudit a.s. i thot, i larsuar jeti o Allah, ti e kryu i tokës, i qejve, së ndu tyre, e si të të bëjmë vendë, Allahu ju përgjigjë, o Daud mua nuk më nxë as toka, as qielli, por më nxë zemra e besimtarit. Prandaj pra, shenja e parë e zemrës së shëndosh e zemre, është zemra, është ajo zemra pra në të cilën nuk gjendet tjetër përveç Allahut të Madhëruar. Shenja e dytë është ajo që ndjek thirrsin e vërtetë. Dhe thirrsi i vërtetë pra është pra Allahu i madhrua që ne në athret, në falje, në mëshirë dhe në gjennet. është e zemër e penduar nga gjunahet dhe në nështruese ndaj së vërtetës dhe të drejtës. Pa nuk e tralton të drejtën dhe të vërtetën. I në vetëm të vërtetës dhe të drejtës dhe jo gënjësës e aspa drejtësisë shenja e tretë e këtë zemrës e shëndo është, ajo zemrë në të cilën nuk gjendet dashuria për këtë dynja, sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wa, alaihi, wa alaihi wa sallam ka thënë, kreu i të gjitha të këshijeve, të më gjitha mërgjynahave, është dashuria për këtë dynja, në atë zemrë që nuk gjendet dashuria për këtë dynja, ajo ajo është zemër, është për i zemër, është së shëndoshtë. Shënja e katër, është ajo zemër që qetësohet me përmendje në Allahot. Pra sa her që e përmendë Allahon, ajo zemër qetësohet. Sëpse ka shumë njërë që e përmendje në Allahon. Subhan Allah, i të gjëjmë, alhamdulillah, Allahu akbar, mashallah, Allah, thonë porë, a qetësohet zemra e tyre ku i shqiptojnë këto fjalë apo jo? Kurse ai person pa që ka zemrën në shëndosh kur i përmend kur e përmend Allahun apo i shqipton këto fjalë, zemra e tij qetësohet. Dhe sheja fundit është pra është ajo zemër që i friksohet Allahut. Pa, është a është e zemë që i friksohet Allahut dhe askuj tjetër. Pra, me një fjalë për mbledhëse, zemra e shëndosht është zemra e besimtarit, e cila që të sohet pra me përmendje në Allahut dhe që i friksohet zemrimit të ti, si shtot Allahut i madhruar pra, në Kur'an në surën Anfal në jetën 2, kur përmendet Allahu, zemrat e tyre friksohen. Pra këto janë shenjat e zemrës e shëndosh. Shenjat e zemrës së këthyër tek Allahu. sepse njeri u në këtë jetë është gjithmonë në konflikt pra, mes egos dhe logikës, dhe ka mundësi, ka shumë mundësi që zemra e njeriu të shmanget nga rruga e drejtë, të devjoj nga rruga e drejtë. Por ka nga ata persona që me njëherë kur e kuptojnë që janë larguar, janë shmangur rrugës e drejtë, ata kthehen të ka lohu i madruvarë. Zemra e këthyër të Allahu është ajo zemra që është gjithmonë vigilente nga devijimi dhe nga dalja prej kornizave të së vërtetës. Sa herë që mund të devidoj nga e drejta dhe vërteta, jo me qëllim, jo me dashje pra, por pa qëllim thonë. Ajo zemër pëndohet dhe këthehet e kryu e si saj. Prej i shenjave të kësaj zemër është për reagimi i shpejt i saj në sjelje, në vepra dhe në fjalë. Pa kur gabon ose devion, her, dhe reagon me njëherë dhe këthehet, pëndohet dhe këthehet tek Allahu. Për këtë, në kuran, thuhet për kërish në surën Nahal, në jetën i qintë e nëntë më dhjetë, Allahu i madhuruar thotë, pa dyshim, zotë ytë, është falës dhe më shirplot në daja tyre që kanë bërë keq nga padituria, por pasta janë penduar dhe përmjësuar. Pra ta persona pra që bëjnë keq, pa me njëhe pra pendohen dhe këthehen të këllohu. Kjo pra shenja e zemërësër, këthyër të këllohu i malëtruar. Pra ndaj të kemi kujtës se ne jemi të tani në filim të vitit. Ti ruem zemra tona për gjatë gjithë vitit dhe hëmë. Në gjithë kohë, në gjithë situatë, qofshim në, në situatë pra në rëthana gëzimi, apo hidrimi, vështjërsije, lehësije, të ruem zemra tona, sepse ta janë amanet Allahut. Nuk na bën dobi si thot ajeti i Kuranit në surën Shuara, pra nuk na bën dobi as pasuria, as fëmia ne sa para Allahut. Por të shkuarit tek Allahu me zemër të shëndosh. Shenjat e zemrës së sëmurë, sipas ajeteve pra, gjithmonë sipas ajeteve të Kuranit. Zemra e sëmur është ajo zemër e shkujdesur. që është në gaflet të plot, nga përmendja e Allahut. Dhe a i njeri që mbart këtë zemër, a i pra nuk është si përstatëshën për drejtim apo udheqje të drejtoj të tjerët apo të udheqje të tjerët. Kurani thotë, mos dhe gjo atë zemërën e të cilit, Ja kemi lën, mos përfil se ndaj përmendje son, thonë. Surën kehef, a jeti 28, thonë. Pra, shenja e dytë, e zemër së murë, është ajo zemër që kërkon përqarje dhe shfajsime. As njëherë nuk kërkon dreqje. Ajo dhoj zemër, vetëm e vetëm ku të gjej pra më për përsharje në mesin, mesin e njerëzve. Për këtë në surën Alimra, në jetin 7, Allahu i madhruar thotë, ata zemrat e të cëtë prirën nga e pavërteta, ndjekin a jetet më, të, më pak të qartë të, të kuranit, thonë duke kërkuar të kryojnë përqarje dhe duke kërkuar të i komentojnë si pas dëshirës e vetë. Dhe kjo është një realitet që e gjemë edhe sot dhe disa persona që sulmojnë pra islamin dhe muslimanët duke, ndjekur pra duke marrë për bazë ajetet më pak të qarta, sepse ajetet e kurani në ratë parë shqero njëra tjetërën. Por këta persona pra ndjekin ato ajetet që janë më pak të qarta dhe kërkojnë vetë të vetën të përhapin për qarje, apo shpifje, gënjeshtra, Ndaj islamit dhe vëndaj muslimanëve besimtarë. Shenja e tretë ësht, është, ajo zemër është zemër e ashpër. A zemër e së është një zemër e ashpër. Si shtotë Allahu i madhruar në surën majdhe në ajetin 13, dhe u abëm zemër të ashpëra. Por këtu nuk është kuptim që Allahu e ashpërsan, por vetë njërëzit, duke mos marrë në konsiderat argumentat, faktet të Allahu të madhruar, ata i quen zemrat e tyre në ashpërsi dhe shenja e katër e zemrës së mërë është e zemrë e rrethuar me ndryshk nga punët e kia nga mëkatet nga gjunahet që vepron njeri ju përën si e saj zemre të sëmuar. Në surën mutafifi në 14, Allahu i madhurër thotë, nuk është të shu, thë, kella bel por veprat e tyre të kia u a kanë buluar zemrat pa me ndryshkun, pra me ato pa pasërtit, dhe Një ditë profetin Muhammed sallallahu aleyhi wa, aleyhi wa sallam e pysin shokit i thotë shokëve të ti që kjo zemër ndryshket si hekuri. Dhe shokët e ti i than, a ka pas për këtë zemër o i dërguar e Allahut? Profeti u tha, po tha. Pas si këtyre zemër është lezimi i Kuranit. Pra a i njeri, zemër e të cilit është e mbuluar nga të kijat, nga mëkatet, nga gjunahet, nga ndryshku. Atëherë le të lexojmë Kur'anin. Librin e Allahut. Librin e krijuesit të zemrës. Ilaçin për pastrimin, për ruajtjen, mbrojtjen e zemrës, Allahu e ka vendosur në Kur'an. Por duhet që njerëzit të kthehen pra tek Kurani dhe ta lexojnë ta kuptojnë dhe ta zbatojnë në jetën e tyre të përditshme. Dhe shenja e pestë tek sa i zemra, zemra e smur, pra zemra e smur është ajo zemër e vulosur nga Allahu për shkak të mosbesimit dhe për shkak të veprave të këqija që mbartsi i kësaj zemre ka bërë dhe hon. Por Allahu i madhurë në surën nisa, në jetin 155 në thot, por Allahu u a ka vullosur ato pra zemrat për shkak të mohimit të tyre, për mohimit të eksistensës Allah, për mohimit të argumentave të Allah, ndërko që gjithë është e qartë, gjithë ka të regonë, pranin e kryuesit, administruesit, sunduesit, dhuruesit, furnizuesit, falsit më shirurësit, pra, eksistencën e Allahut të madhruar. Pa këto ishin, pra, pes preshenjave të zemrës së murë që na i përmend, pra, kurani ishenj, kështu që të bëjmë kujdes, pra, së mundin e zemrëve, të largojmë me sbatimin e fjallës Allahut, në jetën tonë të përdiqme. Nuk ka rrug dalje tjetër. Nga qdo loj vërshirësie, nga qdo loj ersire, vetëm e vetëm të kapemi, pas librit të Allahut dhe pas familje së pasës të profetit, si shna kalon amanet vetë profetit që ka thënë in një ta rekonfikum, thakalejnë au thakalejnë, kitabullohu a i të ratë e ahlivejti, unë kam lënë pas ju kam lënë ju pas dy gjëra të çmuara të rënda, librin e Allahut dhe gjenezën time, familjen time, thot. Kurani na përmend edhe shenjat e jo besimtarëve. Kurani është libri i jetës. Kurani libri i njerëzve. Kurani na sqaron çdo gjë që kemi nevojë ne. Pra, folëm për shenjat e zemrës së shëndosh, e zemrës së kthyer, zemrës së mur dhe tani pra Allahu pra ne na flet për shenjat e zemrës së jo besimtarëve. Shenja e parë ajo zemër mohon të vërtetën. Në sura Nahl ajeti 22 Allahu i madhruar thot Ata që nuk besojnë në jetën tjetër i kanë zemrat mohuese të së vërtetës. Ka shumë njerëz pra që nuk besojnë në jetën tjetër. Madje bën atë pyetjen interesante se kush është kthyer që të në lajmëroj se ka jetë tjetër, më thon. Ndërkohë që para se të ishte ti o njerëz që jetoje këtu, nuk kisha asgjë, më thon. Dhe ishte pra Allahu ai që të solli. A nuk është rikrijimi më i thjeshtë se sa krijimi? Logjikisht, me arsye pa dushim që është ma e tjeshtë. Pra, zemë, shenja e pare, zemë se jo besimtarët më huësit të vërtetës. Shenja e ty, ajo zemë më bartë fanatizëm. Dhe këtë në asjaron, Allahu hojë madhurë në surën fetëh, në jetë njështë e gjashë, ku thotë në zemrat e mohuesve gjendet fanatizmi, fanatizmi i gjahiljetit, a i kohës para islamit, i njërancës, Shenja e tretë, zemrat e jo besim të janë të pandjeshme. Dhe këtë, për këtë Allah i madhruar thotë në surën zumer, në ajetën 22, mirë ata që e kanë zemrën të pandjeshme, pa nuk në djenë dhe shuri, dashuri, solidaritet, frik, turp, asë gjepra dhe. Shenja e katër, ato zemrë janë të vdekura, pra zemrët e jo janë të vdekura. Për këtë Allah u madhruar në surën rrumë në jetin 52 thotë, me të vërtet, ti o Muhammed, sallallahu alaihu alaihi, nuk mund të bësh, nuk mund të bësh që i vdekurit të dëgjojnë, të, të dëgjojnë pra thirë, pra ata që kanë zemrët e vdekura, nuk e dëgjojnë thirën të ndër, sa do që të mundohesh, Pas zemrat e jo besimtar janë të vdekura, nuk dëgjojnë, nuk kuptojnë, nuk perceptojnë. Shenja pest e zemrës e jo besimtarëve është janë të mbuluara dhe të papastra. Si shtot Allah i madrua në surën mutafifin, por veprat e tyre të këshia, u a kanë mbuluar zemrat shenja e gjashtë janë të sëmura, pra zemrat e jo besimtarve janë të sëmura. Si sotë Allahu në surën në bekare në jetin dhjetë, ku thotë në zemrat e tyre ka një sëmundi, thonë. Pra zemrat e jo besimtarve janë të sëmura. shenja e shtatë janë ato zemrat e jo besimtarve janë të ngushta. janë të ngushta nuk janë zemra të gjëra, si që zemra e besimtarit, por janë zemra të ngushta. Si shtotë Allahu në surën në amë jetën 125, ndërsa ati që dëshiron të lërë në humbje, janë bëllë zemrën, zemrën, janë shtërngon gjokësin. Sëpse, kënjëri pra, edhe pse, u a shfaq, u a të regon, u a para, ja para argumentat e qarta për sëri pra zemra ti pra as nuk zgjerohet, as nuk pastrohet, as nuk friksohet. Për këtë pra, a i Allahu kështu që e ambyll zemrën, e lën humbje, e ambyll zemrën dhe e shtë rëngon gjokësit. Shënja e tetë dhe e fundit pra janë ato zemra janë të vullosura. Si shtotë Allahu i madhruar në surën në isa jeti 155, por Allahu a ka vullosur ato për shkak të mohimit të tyre. Për shkak pa të mohimit të tyre. Të zemrë të tyre pra e gjithmon të vullosur. Pa dushim të dashu lezë dhe, dhe motë që zemra, e njeriu të ndryshon, anon dhe ndikohet. Për këtë duhet të lexohet sa më shumë lutja kuranore që gjendet në surën Ali Imran në ajetin 8 që thotë, o Zoti ynë mos lejo që zemrat tona të shmangen nga e vërteta rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahab. Pra o Zotë ynë, mos lejo që zemra tona të shmange nga vërteta, pasi na ke ullzua në rrugën e drejt, dhe jep në mëshirë për te e vërtet ti e dhuruhe si imam dhe më thonë. Transmetohet nga imam Sadik, pa që që mbi të se ka thënë, shtoje një sa më shumë, thënjën o Zotë ynë, pra mos lejo, që zemra tona të shmangën pra ajetin që sa po për përmendëm, dhe mos je i sigur nga shmangja e zemrës të ndërët. Gjithmon të jemi të vëmënqëm, gjithmon pra të kemi kujdes në jetën tonë, të jemi pra të mbështetur të kallohu, se cili do që është i mbështetur të kallohu, allahu është rrujtësi dhe mbrojtësi i ti shalla që ofshim për e tyre që mbartin atë zemrën e shëndosh, zemrën e këthyër të kallohu i madruarë, Allahu na ndriçojf zemrat me dritën e Kuranit. Allahu na fal, na mëshërojf dhe na beqatojf të gjithë inshallah. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paça bekimet dhe mirësit Allahut. Qofshin mbi ju